Ku e gjete Lejën Tidaku apo Gjoja Gazetare, moderatorja e njohur thyen karantinën dhe shkon në plazh. Fansat i sulen me komente. Ndërkohë që vazhdimisht bëhet thirrje që të respektojmë masat parandaluese kundër koronavirusit dhe të qëndrojmë në shtëpi. Duket se moderatori Arban Osmani është mërzitur e mbyllur në shtëpi dhe ka postuar një foto ku tregon se ajo ndodhet buzdetit. Kjo nuk i ka shpëtuar as pak ndjekësve të saj, të cilët e kanë mbytur me komente se ku e kishte gjetur Lejën për të lëvizur, sa kohë që për qytetarët e tjerë vajtja në det është ndaluar. Pak më vonë Arbana ka komentuar duke thënë se ka shtëpi në plazh, por as kjo nuk i ka ndaluar komentet në drejtim të saj, pasi të tjerë shprehen po ashtu se janë afër detit dhe kanë të ndaluar të shkojnë. Ja dhe debati, komentuesi parë. Me çfarë lloj leje dole në plazh Tidaku? Hëta din edhe njerëzit e thjeshtë, apo gazetare Gjoja? Arbana, kam shtëpin këtu. Komentuesi dytë, edhe un kam shtëpi në Durrës, kjo s'do të thotë që mund të rinë në plazh. Komentuesi tjetër, edhe un jetoj 3 minuta larg detit këtu në Itali, por nuk lejohet absolutisht të shkosh në det. Komentuesi katër, o ylli, nuk lejohet me dal jashtë o gocë, se merr gjo. Komentuesi pestë, ku merret kjo leja se vdiqem për plazh?